Fol fjalë të mira nëse dëshiron të kesh buzë tërheqëse. Shiko se çfarë të kanë, çfarë kanë të bukur njerëzit, nëse dëshiron të kesh sy të bukur. Ndaj vaktet me ata që janë të uritur, nëse nuk do që të shëndoshesh. Ec duke ditur që nuk je kurrë vetëm, sepse të shoqërojnë ata që të duan, por edhe ata që të kanë dashur e që s'janë më. Nëse do që të kesh mbështetje të përhershme. Njerëzit, njerëzit ma shumë se objektet kanë nevojë të riparohen, por edhe të përkëdhelen, të lumturohen dhe të shpëtohen, andaj mos refuzo. Por mos harro se fuqinë ma të madhe dhe ma të sigurt do ta gjesh te krahët e tu. Ndërsa rritesh, do të kuptosh se ke dy duar, njëra për të ndihmuar veten, tjetra për të ndihmuar ata që kanë nevojë.